Кандидатја пар президенте Република са Македонија са вериот професор доктор Гордана Силјановска Давкова удрејтуа пара ќутетарве та Валандовас. Силјановска Давкова текст вечант вендоси на ќеверисијенета дрејта са де штетин лидјор. Гјеѓесишт сиќ са јо. Македонија нук ешта штети лир на 2010. Гјеѓесишт се меката ќевери ки оште лярка сај. Ајо пременди се ќутетарат што дидж вендосен га штети. Сепсе ме ката ќе вери, а та нук ка нас ние перспектив пр та ќендруар кату. Кога реков дека сум загрижена, знам дека од еден од најубавите краеви на Македонија, луѓето си заминуваат, и тоа оние кои ни се најпотребни. Njerëzit po ikin edhe atë, ata që na duan më së shumti, më të mençurit, më të aftët, ata të cilët mund të garojnë në shtetet evropiane dhe më larg. Për fat të keq, politika e këtij pushteti nuk është politik. Për atë që t'i jap llogari se ata janë të nevojshëm këtu. Asgjë nuk kanë bërë për t'i mbajtur. Përkundrazi, si t'i largojnë. Kjo duhet të ndryshojë, ka thënë Siljanovska Davkova. Ajo para qytetarëve potencoi se edhe pse kanë premtuar jetë, nuk kanë sjell jetën, duke aluduar në atë se nëse qytetarët zgjedhin atë për presidente të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Do të luftojnë për mbrojtjen ekologjike dhe se kjo do të jetë prioritet kulmor sepse bëhet fjalë për jetën e qytetarëve. Sipas saj, edhe pse LSDM-ja dhe Zaevi e kanë nënshkruar marrëveshjen e Prespës me justifikimin se ajo është kusht për hyrje në Bashkimin Evropian dhe NATO. Kjo nuk është ashtu, sepse Bashkimi Evropian do të ofrojë kushte të reja për realizimin e standardeve evropiane, sepse pikërisht ato janë të nevojshme për fillimin e negociatave.